Pikërisht aty në vitin 43, elitat politike e përfaqësuesve të formacioneve të ndryshme të asaj kohe realizuan një marrëveshje historike. Bashkimi për kauzën e ADEU duke ruajtur secili bindjet e veta politike, si burrat të ADEU-t të vitit 1912. Mesazhi që ajo përcjell në kohë mbetet aktual. Bashkim forcash, energjish, vullnetesh, për të shërbyer së bashku Shqipërisë, që ajo të arrijë standardet e një shoqërie demokratike të emancipuar, qoftë edhe si kundërshtar politik me njëri tjetrin. Po ashtu, prishja e asaj marrëveshje na kujton se sa shumë kemi rrezikuar kur pushteti vihet mbi shtetin, si qëllimi vetëm duke e konsideruar kundërshtarin armik